Zonja Lala në kuvend ka shkuar një kërkesë nga SPAK, madje ju dyshua se mos ishte më shumë se kaq, unë pyeta të autoritetet të rëndësishme, në brenda afër kuvendet e gjithë dhe thanë, ngatruam ne, menduam se ka një kërkesë për heqje imuniteti, por është kërkesë për dokumentacion sekret, që duhet të rejë SPAK-u për ngjarjet e 20 janarit. Ç'keni mësuar për këtë? Ç'është ky dokumentacion sekret? Që i kërkon për 20 janarin dhe kush i ruan këto sekrete? Ka sekrete shumë të mëdha që mban për të thënë, por prokuroria e posaçme ka kërkuar disa dokumenta të cilat ruhen në arkivin e Parlamentit, pra Kuvendit të Shqipërisë, që janë të klasifikuara sekret dhe mbrohen nga ligji për sekretin shtetëror. Ato pak detaje që mund të them lidhen me dokumenta që kanë ardhur në kuvend nga institucionet ligjzbatuese, siç janë shërbimet informative të ushtrisë apo shërbimi informativ, por edhe institucionet të tjera ligjzbatuese, për vëzhgime apo për ngjitje parandaluese dhe të dhëna të tjera që lidhen me zhvillimet e fundit para, gjatë dhe pas protestës së 21 janarit. Por duke qenë se shkresa e SPAK është e sigluar tepër sekret, Kuvendi është i detyruar që këtë shkresë ta kthejë po me logon tepër sekret dhe me sekretimin tepër sekret, sepse domethënë deklasifikimi i këtyre dokumentave është shumë i rëndësishëm dhe prek sigurinë kombëtare. Por hetuesit dhe prokurori çështjes kanë vlerësuar se janë shumë të rëndësishme sa i përket ecurisë së gjithë procesit, sepse gjithë ideja është të kuptohet si është organizuar kjo protestë, a kishin orientime qytetari, çfarë ka rezultuar në atë kohë nga vëzhgimet dhe gjitha të dhënat e institucioneve ligjzbatuese, a kishin orientime për akte dhune, dhe më pas çfarë ndodhi brenda godinës së kryeministrisë që u qellua nga Garda e Republikës në drejtim protestuesve dhe u vran 4 qytetarë. Jemi okay, por SPAK ka të drejta e detyron dot Kuvendin që t'ia jap këto dokumente sekrete? Tani, ndoshta nuk e detyron, por për shkak të hetimit penal, prevalon hetimi penal ku bëhet fjalë për akuzat e vrasjes dhe në rastin konkret, sipas përcaktimit të dhënë nga Gjykata Evropiane për Drejtat e Njeriut, është konsideruar thënë thjesht, sepse aty arsyetimi është shumë juridik, vrasje shtetërore, çka do thotë prek nivele të larta nëse do të arrijnë të provohen akuzat, sepse këtë do ta përcaktojë hetimi. Kështu që në këtë aspekt ndoshta nuk e detyron, por gjithsesi SPAK i ka kërkuar. Më pas betejë mes institucioneve duhet parë se si do të vijojë, se mund t'i kërkojë, po ndërkohë mund të mos ketë, ato dokumenta mund të mos gjenden, mund të jenë dokumenta që Kuvendi vendos të mos i deklasifikojë, duke pretenduar që cënojnë sigurinë kombëtare në këtë moment, si janë dokumenta të klasifikuara për shumë vite. Kështu që kjo është një çështje që unë nuk mund t'jap dot një përgjigje, i takon Kuvendit të vendosë nëse janë dokumenta që mund t'i vijnë në dispozicion prokurorisë apo jo. Ka patur raste për shembull që për gjyqtar apo prokuror caktuar, pavarësisht raporteve DSIK-s, aspektet caktuara nuk janë deklasifikuar. Kështu që kjo është një çështje e Kuvendit, jo çështje e një gazetari. Pastaj se si SPAK do të gjejë mekanizmin për t'i marrë ato që i konsideron prova thelpsore për procesin, mbetet për të parë. Shumë juristë thonë që nuk mund t'i jap Kuvendi se prekin sigurinë kombëtare. Shumë të tjerë thonë që prevalon hetimi penal. Pra, kjo është një çështje shumë e diskutueshme. Por kërkesa është zyrtare dhe është e pranuar nga ana e Kuvendit që po ka mbritur kjo shkresë dhe është me logon tepër sekret për procedimin penal që lidhet me ngjarjet e dhunshme të 21 janarit. E ç'mund të jenë këto dokumenta? Një ndër raste thash ka dy me korrespondencat mes institucioneve që janë institucionet e shërbimeve informative. Ne kemi shërbim të ushtrisë, kemi shërbim informativ, kemi institucione të tjera, kemi korrespondencë me ndërkombëtarët. Domethënë dhe shërbimet tuaja thuati? Patjetër. Janë raporte konfidenciale të cilat vendosen në... Se këto servera këto kanë ikë për lehtë. Ja, mund ta shpjegoj. Normalisht shërbimi informativ i ka gjendet e vetë në kryeministri. Se po nuk i pati në kryeministri, nuk ka ku t'i ketë. Ku t'i ketë? Këtu në MCN që do. Kështu që në kryeministri në atë kohë... Sekret e komandon kryeministri? Po leta komandoj... Dhe aty zere s'ka fare? Jo. E ka detyrim. Ndoshta po, ndoshta jo, po... E kontrollon dhe shtoshtë ylli, e kontrollon. Çdo lloj kryeministri në Shqipëri i ka nën kontroll këto gjëra. Nuk mund të dalë asnjë agjent. Nuk do të thotë që shërbimi, po ku i ka agjendet shërbimi mëse? Te ushqimi social? Asgjë kundi. Po s'pati, po jo. Aktualisht si ka asgjë kundi. Nuk është ashtu. Kjo i bie që për shembull shërbimi sekret që fillon që me gazitetin dhe vazhdon me socialistët pastaj. Shërbimi gjithmonë totalisht i kontrolluar nga kryeministri. Shërbimi le të jenë në atje, po shërbimi informativ duhet ketë informator të saj, pothuajse në çdo institucion. Në Danimark, Jo, në Shqipëri.
Në Shqipëri dhe këtë e di fare mirë. Jo, më dakord. Por i ka, po qa punë e bëjnë? O qa punë e bëjnë pasaj është i tjetër gjë në... I thot partia, Një raport, agenti i caktuar në kryeministri e ka bërë për datën 21 janar. Se që ka shkruar është një tjetër gjë. Dhe nëse mbani mend në atë kohë, kishte edhe një sulm të zotit Berisha ndaj shërbimit informativ që në atë kohë drejtohej nga Berisha Qiri, mos gaboj, që... Konsiderohet si pjesë e puçit shtetror. Jo, kam pas marrëdhënie të shkëlqyera, thamë, me shërbimin informativ, në 21 janar, çedoi dhe nuk kishte asnjë informacion se çfarë do ndodhte përpara, pra që kishte një përplasje midis të dyja institucioneve. A është prodhuar aty ndonjë dokument i cili jo detyrimisht është një provë, sepse shërbimi informativ mund të përgjojë pa leje, por kjo nuk është provë, se nuk është marrë nga gjykata, nga prokuroria, shërbimi informativ mund të ketë dëgjuar një dhe ka bërë një raport. Me këtë merret shërbimet sekrete në logjik. Informacionet që mbledhin nuk kanë, jo detyrimisht kanë prova brenda, kanë lëndë informuese në këtë pikë. Dhe me sa di unë, shërbimi informativ ka një lëndë të jashtëzakonshme, sot ka përfunduar në jo vetëm që mund të shesi 5200 informacione pothuajse çdo vit palëve të treta, se pastaj bashkëpunimet që i ka duhet i japi në mënyrë të ndërsjellët. Kështu që mos themi që shërbimi nuk funksionon, brenda shërbimit ka dhe informacione të pafundme të cilat do të jepin se sa duhet të jetë. Por ajo që dhe një fjali... Unë me Klodin për gjatë gjithë kohës për këtë, pas interesovat e të majtët, të këta që kanë pushtetin në parlament, e kupton? Dhe pas të ata më konfirmojnë që s'kishte lidhje me një heqje imuniteti, por kishte lidhje pikërisht me këtë moment. Me këtë, të cilën ne do presim a do t'i japën... Paktën duhet vlerësuar një gjë. Të paktën, për herë të parë, i drejtohet parlamentit. Kjo është herë e dytë. Për t'i kërkuar dokumenta, se s'ka dokumenta tjera. Jo, kërkesa ndaj parlamentit. Këtë duhet ta kthej në normë. Bashkëpunimin... Gjitha dokumenta sekrete? Jo. Dokumenta ka më gjenë s'pako, po këtu s'ka... Jo, që të mos ngatrojmë, do më thënë, që standardet jenë njësojta që shteti të vi, nuk është, ky shtet do jetë edhe mas 200 vjetësh, nuk ka lidhi. Dhe gjyqësori, ekzekutivi, edhe pushteti jonë, por dhe legislativi, duhet kemë bashkëpunim. Jo ti janë ashkallon gjitha. Se tani edhe po ta përftosh edhe këtë, edhe duke anashkaluar parlamentin, ke arrestuar pa fund. Po, jemë mirë. Shtetë do jetë gjithmonë, këtu ky lloj shteti betë për duash mo. Jo me një shmangje. Ndërtuar ky shtet, që nga Ismail Beu deri sot, sepse deri më sot, që në ekzistencën e vetë SPAK-u i është drejtuar vetëm njëherë parlamentit. Vetëm në rastin e Benametajt. Tani, në asnjë rast me që jemi te këtu, vetëm i anashkalon. Dhe SPAK-u kërkoi dokumenta sekrete, tepër sekrete.